Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Bora Zemani dhe Donaldin janë një nga lidhjet më të komentuara këtë vit. Dysha tani kanë rregulluar raportet dhe janë të pandashëm nga njëri tjetri. Bora ndau një moment intim me Donaldin në Instagram. Pak para gjumit, Bora lidhaton pa pushim fytyrën e Donaldit.